Përfajsuesi lërti bashkimit e Europian për politikën e jashme Josep Borel para lajmëroj sankcione nda i pushtuazve Izraelit në tokat palesineze, gjithashtu pati edhe kritika të forta nda i shtetit hebre. Ne imi gjithashtu të alarmuar nga dhuna në bregun përëndimor nga kolonot ekstremistë. Dhe jemi gjithashtu të alarmuar nga fakti që qeveria Izraelite ka miratuar ndërtimin e 1.700 njësive të tjera banimi në Jeruzalem për të zjeruar vend banimet, gjë që ne e konsiderojmë të paliqme si pas ligjit ndërkomtar, ne e donojmë këtë vendim. Ne do të punojmë për vendosjene e sankcioneve kunder kolonve ekstremis në bregun përëndimor, unë do të bëj një propozim për shtetet antare në këtë drejtim.